Bahunane fortë, mos qitë lutën nga syt, ma I fortë se burgu, është badjalit, edhe pse këtë letër, po e shkruhin edhe sirë, zohem që letohet, dritë Kosovës Vëllezër dhe motra, miku im Zulfi, ne gjetëm shumë shpejt gjuhë të përbashkët me njëri tjetrin, sepse kishim të njëjtin shqetësim, ashtu si gjetëm gjuhë të përbashkët edhe me RDK-n, sepse kemi të njëjtin vizion. Unë shfrytëzoj rastin t'i përshëndes barcin e listës për zonën numër 2, një familje e nderuar e cila ka dhënë kontribut për shqiptarët, Zotin Reshbedin Sadiku, shfrytëzoj rastin që përshëndes dhe t'ju uroj suksese gjithashtu zonjën Arlinda Mehmetaj, dhe më në fund atë I cili është I ndërgjegjshëm dhe I përgjegjshëm, I kujdesshëm, ashtu siç ka ditë gjithë familja e tij të jetë e kujdesshme për shqiptarët ndërshekuj ndoshta, Zotin Isuf Seferi, të cilin e përshëndes. Natyralisht që këtu është edhe sekretari I partisë, po tani antari I shtabit të Aleancës për shqiptarët, Zoti Arben Taravari, të cilin e kam mik dhe kam respekt madh për ta. Mos vazhdoj me përshëndetje, sepse janë pafund njerëzit të cilët I dhanë krah dhe I dhanë kontribut që kjo lëvizje të hecë, që kjo aleancë të shndrohet në një aleancë e mirëfillt, e cila do t'i marrë në gjirin e saj të gjithë shqiptarët, pa marrë parasysh bindjeve politike. Vetë simbolika e aleancës për shqiptarët nënkupton që ne ju përgjigjem vullnetit të popullit për të bërë bashkë politikën. Tani, këtu janë të gjitha ato subjekte politike të cilët nuk janë krijuar për të bërë politikë, nuk kanë krijuar për të shtirur dhe nuk janë krijuar për të servulos pushteteve, qoftë LSDM-s të VMRO-s, po janë të krijuar për të shërbyer dhe plotësuar shprastirat dhe nevojat të cilat I ka populli shqiptar. Në kuadër të kësaj aleance janë 3 subjekte politike. Të gjithë të tjerët, të cilët patën ofertë nga ne, që të vinë dhe këtu t'jemi 4-5 dhe më shumë subjekte politike shqiptare. T'jeni të bindur vëllezër dhe motra, se ato kanë hallin që të zaventsojnë BDI-n dhe as pak nuk kanë hallin që të sjellin ndryshime të mëdha. Sonte po hapim shtabin e Araqin dhe kjo është në shtabin e parë të cilin së bashku e hapim. Dhe ky shtab do të ketë simbolikën e unifikimit dhe bashkimit të disa subjekteve politike shqiptare dhe do të ketë edhe simbolikën e unifikimit të gjithë politikbërjes shqiptare më 12 dhjetor kur Aleanca për shqiptarët do të marrë legitimitetin dhe do të vendosë për shqiptarët. Prezenca jone këtu sonte ka edhe një simbolik tjetër.
ka simbolikën për t'ju treguar të tjerëve që Haraqina nuk është vendi ku mund t'i mashtrosh me gjoja dygjuhësi. Nuk është ndonjësi ta sjellish maqedonishtën në Haraqin, sepse nuk mund krenohet kërkush me atë se pas ka shtabin në dy gjuhë. Haraqina është 100% me shqiptar. Haraqina e ka dëshmuar në 2001 se është vendi i shqiptarëve, nga i cili dhe fronti i shqiptarëve, nga i cili nuk bën mbrap, dhe Haraqina do të përkrak dhe do të votoj ato të cilët do t'ju drejtohen dhe do t'ju flasin shqip, dhe ato të cilët janë të interesuar të bëjnë një front të madh gjithë shqiptar për të përballur me bllokun politik maqedonës. Unë jam Zjadin Sela dhe ju më njihni shumë mirë. Jam po ai që kam qenë në parlamentin e Maqedonisë dhe nuk kam lejuar në asnjë çast të shkilet mbi dinjitetin e shqiptarit. Unë jam Zjadin Sela, po ai i cili kam thënë me nduthaqit mjaft luajte me ndjenjat e shqiptarëve. Unë jam Zjadin Sela dhe ju do na jepni forcën neve se Aleancë për shqiptarët. Do t'ja jepni forcën Zulfia Dilit, do t'ja jepni forcën Nexhbedin Sadikut, do t'ja jepni forcën Arlindës dhe Isufit, në mënyrë që bashkarisht t'i bëjmë bashkë gjithë shqiptarët dhe t'ju themi maqedonasve. Mjaft më me loja. Ne e vërtet është që kemi rrëzuar shumë okupator këtu në këtë troje. E vërteta është që kemi derdhë gjak për trojet tona, dhe jo për sisteme politike të cilët sa po kanë shfrytzuar për shqiptarët, do të bëj decentralizimin e mirëfillt të pushtetit dhe ndarjen e buxhetit me prerje lokale, në mënyrë që me tatimet e Haraqinasve të ndërtohet Haraqina dhe jo Shkupi 2014. Me tatimet e Haraqinasve të ndërtohet arsimimi, shkolla e Haraqinës, ambulanta dhe spitali e Haraqinës dhe kushtet elementare të cilët i nevojitën Haraqinës dhe jo të ndërtohen dhe të shfrytëzohen këto para për të ndërtuar pjesët e Maqedonisë lindore. Ne jemi të gatshëm nga ana tjetër që t'i bëjmë bashkë shqiptarët në një vullnet. Do t'ju flas për një rrezik i cili kanoset këto zgjedhje. Asesi nuk duhet ndodh që vota e shqiptarëve të shkojë në subjekte politike të cilët nuk kanë prefiks etnik. Sepse ekziston rreziku që ta nashkalohemi si popullat e tërë dhe të bëhet qeverisje me gjoja ca emra mbi emra shqiptarës të cilët janë kyçur në subjekte politike maqedonase. Ta keni qartë që subjektet politike maqedonase, qoftë VMRO-ja dhe LSDM-ja, shfrytëzojnë dëshprimin momental që kanë shqiptarët ndaj BDI-s dhe PDSH-s, në mënyrë që edhe një herë të godasin çështjen shqiptare këtu, duke i bërë shqiptarët për vete dhe për t'i robruar, jo për gjë tjetër. Por shqiptarët kanë mundësi. Shqiptarët kanë zgjedhje të pastër të njerëzve të cilët kanë ditë t'japin kontributin e tyre në çdo moment kur është kërkuar. Shqiptarët më 11 dhjetor do ta votojnë Aleancën për shqiptarët dhe Aleanca për shqiptarët do t'i bëjë shqiptarët të barabartë me të gjithë të tjerët, ndërsa në qoftë se kjo s'bëhet, Aleanca për shqiptarët do të bashkojë gjithë partitë politike shqiptare dhe t'jeni të bindur që ne shumë shpejt Maqedoninë do e bëjmë federat me njësi federative e cila do të udhiqet nga shqiptarët. Ju falenderoj dhe na prit të mbarë gjithë. Nderuari zoti Zjadin Sela, të nderuar Nikoqir, të nderuar kandidat për deputet të zonës numër 2, të nderuar të Aleancës për shqiptarët, të nderuar Haraqinas, të nderuar përfaqësues të Aleancës për shqiptarët. Si që dini, pas një periudhe të gjatë kohore në politikën shqiptare të Maqedonisë, dhe them lirisht, ndoshta pas 26 viteve për herë të parë ndodh diçka që për shqiptarët është një shpresë. Për shqiptarët është kthim i një dinjiteti. Për shqiptarët është një aleancë e fuqishme e gjitha forcave progresive, një aleancë e intelektualëve, një aleancë e njerëzve të pastërt,
një aleancë me të cilën shqiptarët të jeni më së të bindur se do ta rikthejnë dinjitetin e vet. Jo rastësisht e kemi filluar pikrisht këtu nga Haraqina, pikrisht këtu nga kjo qëndres ku, siç e dini ju, vendasit sidomos, se këtu ishte thyerja e madhe e Slavo-Maqedonasve. A këndun bylbylat, nanë si vjetën Kosovë, a unë gritë flamurime, 28 nëntor, a u vesh rinia, moj nanë kuqezi, a i kishë hije Shqipës, me valun liri. A krisën me pushkën